sigurisht do të jetë një mbledhje me dyert të mbyllura ku do të bëhen diskutime të natyrave të ndryshme, ashtu sikurse theksova diskutime që kanë bënë ndoshta me krijimin e një partie të re apo me vijimin e BTE-s. Ardit, kam një pyetje, ndjesë ndërpres Ardit, ndoshta po, i përgjigjesh pyetjes time. Do jenë parimshëm gjithë deputetët apo disa mungojnë, sepse kemi rastin e zonjës Tase, që ti vetë informove dje që është larguar, kështu që na trego pak se kjo ka interes. Po, atëherë, nga informacionin, në fakt, të njësa të them edhe para se të më bëjë pyetjen. Mendoj me të njëtë një gjatë si valer. Që unë kam, po, nga informacionet që unë kam, më bëhet me dje që përveç zonjës Tase Banu, e cila publikisht e deklaroi në rrjetet sociale distancimin nga grupimi i Zotit Basha dhe qëndrimin e saj në Partinë Demokratike, në logon dhe siglin që tashmë drejtohen nga Sari Berisha, pritet të ketë edhe disa deputet të tjerë, të cilët gjatë ditëve të fundit, po themi, kanë shprehur pakënaqësi apo një lloj distancimi me grupimin e Zotit Basha. Mu vetë gjatë këtyre minutave që kemi qëndruar për para se të niste kjo mbledhje, disa prej figurave, disa deputet nuk i kemi parë, nuk duhet të spekuloj për, okay, për emrat pasi mund të ketë mbërritje në minutë fundit apo dhe ndonjë po themi befasi, kështu që ose për të qëndruar korrekt arsye, të pak të nderi në përfundim të ose dhe mungesa me arsye për po themi angazhime familjare apo edhe udhime sportive të ndryshme, duke qenë se jemi edhe në sezon veror, kështu që nuk dua të spekuloj në këtë aspekt, për të qenë totalisht të drejtë dhe të barazlarguar dhe të barazdistancuar nga të gjitha palët deri në fund të kësaj mbledhje, do duhet të presim për të parë fillimisht nëse do të formohet një parti e re politike apo jo nga kjo mbledhje sotme, nëse do të vendoset që të vijohet betejë ligjore dhe përpos kësaj nëse do të ketë rrjedhje të tjera të deputetëve që distancohen nga Lulzim Basha dhe i bashkohen Sari Berishës dhe Partisë Demokratike. Në atë që unë kam mundur të mësoj gjatë ditëve të fundit, diskutimet dhe qëndrimet brenda edhe brenda këtij grupi që kanë mbetur në mbështetjet e Zotit Basha janë të ndryshme. Ka nga ata që dëshirojnë që ta vazhdojnë betejën për vulën dhe siglin e Partisë Demokratike duke cilësuar të pa drejt vendimin e gjykatës së apelit dhe shpresojnë dhe pretendojnë që duke vijuar betejën ligjore herët ose vonë ajo do të kthehet në këtë grupim, edhe pse kjo mund të ketë pasoja po themi në procesin e ardhshëm elektoral të 2025-s me ndoshta pamundësimin që ky subjekt ose ky formacion politik të regjistrohet në procesin e ardhshëm. Ka dhe nga ata më pas të cilët më së shumti janë jurist në atë që informacion që unë disponoj, të cilët për shkak edhe të bagazhit profesional shprehen të bindur që vijimi i betejës ligjore është një misioni pamundur që të bën të mendosh se janë dhe për qasjen tjetër, pra atë të krijimit të një partie të re politike, pasi në kontaktet që unë kam pasur, më është bërë me dije se nuk ka asnjë arsye pse mos të shkohet drejt një partie të re politike në kushtet kur ky grup tashmë ka një program politik, ka struktura të mirëfillta të organizuara dhe të rifreskuara nga një proces që ka zgjatur prej gati një viti, që nga momenti kur Zoti Basha u rikthye në krye të partisë dhe pothuajse ka çdo gjë gati, vetëm se i duhet një po themi përfaqësim ligjor në institucionet shtetërore dhe këtë gjë e shikojnë si një formalitet, pra ngritjen e një partie të re politike. Të dyja këto grupe janë të krejtësisht dhe qartësisht kundër qasjes shumë të vogël në minorancë të disa prej përfaqësuesve apo mbështetësve të Zotit Basha, të cilët kanë hedhur ide ndoshta edhe të një parafrimi dhe po themi bashkimi në diversitet si një fraksion më vete me grupimin, me Partinë Demokratike që drejtohet nga Zoti Berisha. Ardit Hoxha, shumë faleminderit për këtë raportim tjetër, faleminderit për kohën e shpejtë që patë mundësi të lëvizësh nga selia e Partisë Demokratike ku na raportove lidhur me reagimin e ambasadës amerikane për të shkuar me vrap dhe për të raportuar pranë Lulzim Bashës. Faleminderit shumë Ardit Hoxha për këtë raportim, nëse ke zhvillime ti vet nuk ka nevojë ta them unë kërkoj.